Dursi, me shtëpide bardha, me kullat rumbullaket mbetura nga kohë mesme, me kodre dhe murme, prej shkëmbit prer maja-maja, si nga dore njeriu që i bën një kuror të rënd për mi kryrë, duket për slargu, për utharin që ofrohet nga deti, një qytet prall dhe i bukurie, i shtirur pran balve.